Si ju duken ndërtimet në përgjithësi në Tiranë? Çfarë gjendje janë në syrin e një inxhinieri? Ndërtimet në Tiranë kanë filluar të ndryshojnë, sidomos efekti pas të meritit ishte pozitiv. Për ndërgjegjësimin e investitorëve, unë shikoj me sy pozitiv, ka goxha ndryshime në futjen e teknologjive bashkëkohore në Tiranë. Dhe kjo tash duhet të shoqërohet me atë që thamë e standardizimit dhe edhe në vijimësi për mirëmbajtjen e tyre. Pra të mos jetë me ajo që ka ndodhur deri tani, që janë ndërtuar dhe janë lënë në shit fatit, kur investohet duhet të mirëmbahet në mënyrë të vazhdueshme, periodike. Unë shikoj pozitivisht cilësinë e tyre në Tiranë.